إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Falenderojmë Allahun e lartësuar, e lavdërojmë dhe e madhërojmë atë, e njëkohësisht e lutim që të na ruaj dhe të na mbrojë nga veset dhe gabimet tona. Atë që Allahu udhëzoi në rrugën e drejtë, askush nuk mund ta humbë prej saj përveç tij, dhe atë që Allahu e humbi nga rruga e drejtë, askush nuk ka mundësi ta udhëzojë në të përveç tij. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, sepse ai është Zoti i vetëm, nuk ka të barabartë dhe as të ngjashëm me të. Ai nuk ka nevojë për ndihmëtar dhe as për ortak. Ai nuk ka birë dhe as bashkëshorte. Gjithashtu dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob i Allahut dhe i dërguar nga ai. Rob i Allahut, pra njeri si të tërë njerëzit e tjerë. Nuk ishte mbi njerëzor dhe as nuk kishte cilësi hyjnore që i përkasin vetëm Allahut të lartësuar, por ishte njeri si të tërë njerëzit e tjerë, edhe dallimi i tij për njerëzit e tjerë është misioni, përzgjedhja që i bëri Zoti i tij ndër të gjithë të tjerët, duke i dhënë mesazhin e tij dhe duke urdhëruar atë që t'ia përcjell mbar njerëzimit. E lutim Allahun e lartësuar që salavatet dhe selamet e tij, lavdërimet, mirësitë, faljet e tij të jenë për profetin ton Muhammed, familjen dhe sahabët, shokët e profetit, por edhe për të gjithë besimtarët e tjerë musliman deri në fund e në vijim. Devotshmëria ndaj Allahut të lartësuar është detyrë, sepse është marrëveshja dhe besa jonë ndaj Zotit, dhe ajo është rrugë për në xhenet dhe mburoja më e mirë nga zemërimi dhe ndështimi i tij në këtë botë dhe në ahiret. Xhamati nderuar, pardit na ndaj neve nga një adhurim i madh që është shtyll nga shtyllat e Islamit. Një adhurim të cilin profeti alayhi salatu wassalam e priste me padurim, edhe kur ai vinte, i uronte, i përgëzonte, i jepte si hariq sahabëve të tij. Dhe ky adhurim është agjërimi i muajit të Ramazanit, një muaj në të cilin Allahu subhanahu wa taala zbriti shpalljet e tij, edhe shpalljen e fundit dhe më të lavdishme, Kur'anin. Muaj në të cilin hapen portat e xhennetit, mbyllen portat e zjarrit, dhe në çdo natë të këtij muaji një thirrës të ret: ya baghi al-khayri aqbil, ya baghi ash-sharri aqsir. O dëshirues i të mirës vepro, o dëshirues i të keqes ndalohu, përmbahu. Ky është muaji i mëshirës, muaji i faljes, dhe agjërimi në këtë muaj dhe mirësitë e Allahut në këtë muaj janë një dhuratë e madhe për besimtarin, për atë besimtar që është i përmalluar për xhenetin e Allahut, për atë besimtar që i frikësohet gjunaheve të tij dhe pasojave të tyre, për atë besimtar që e do takimin me Zotin e tij. Muaji i Ramazanit dhe ardha apo afrimi i tij është si afrimi një miku
një miku të dashur për të gjithë besimtarët, i cili të ka lajmëruar se do të vi ty, atëherë si do të jetë përgatitja jote? Do të fillosh të mendosh, do të fillosh të zbukurosh ambientin ku ai do të mirëpritet, fjalët që do t'i thuash, angazhimet që do të kesh me të, si ta gëzosh dhe si të dalësh sa më faqe bardhë në pritjen e këtij miku. Dhe muaji Ramazanit është një mik për besimtarët, sepse në ditët e tij, në netët e tij, me anë të agjërimit, me anë të bindjes, fiton shpërblime madhështore nga Zoti bujar. Prandaj besimtari duhet të mendojë se si duhet ta presë këtë muaj, edhe pse ka mbetur pak, por mjaftueshëm për ta nderuar këtë muaj, mjaftueshëm për të bërë disa vepra që do të ndihmojnë të agjërosh sa më mirë në këtë muaj. E para prej tyre është niyeti i mirë. Cili është qëllimi apo kuptimi me niyetin e mirë? Ajo dëshira dhe vendosmëria që ti bën në veten tënde që do të agjërosh këtë muaj më mirë se Ramazani i kaluar. Më mirë se Ramazani i kaluar. Më me sinqeritet për Allahun e lartësuar. Larg fjalëve dhe veprave që dëmtojnë dhe cënojnë shpërblimin e agjërimit. Profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith ka treguar se ai i cili vendos të bëjë një vepër të mirë, i merr shkaqet për ta vepruar atë, e bëri niyetin për të, por nuk e bëri dot, jo se nuk dëshiroi, jo se neglizhoi, por një e papritur i ndodhi, jashtë mundësive të tij, përtej takatit të tij. Allahu subhanahu wa taala ja shkruan sikur e ka vepruar atë. Allahu subhanahu wa taala ja shkruan sikur e ka vepruar atë. Prandaj ne fillojmë dhe dëshirojmë, fillojmë dhe përmallohemi, fillojmë dhe të gëzohemi me afrimin e këtij muaji, fillojmë dhe punojmë me niyetin ton, me vendosmërinë ton për të agjëruar sa më mirë të muajin. Një tjetër vepër dhe adhurim me të cilin ne duhet ta mirëpresim Ramazanin është edhe pendimi, tobja. Tobja tek Allahu i lartësuar. Askush nga ne nuk bën përjashtim nga rënien e gjunahe. Të gjithë ne bëjmë gjunahe. Kjo me dëshmi nga i dërguari i Allahut, i cili tha se të gjithë bijtë e Ademit janë gabimtar. Dhe më i mirë për tyre është ai që pendohet. Dhe Allahu i lartësuar e do pendimin dhe penduesin, edhe pse ka bërë mëkate të mëdha, edhe pse ka bërë mëkate të shumta, por kur ai drejtohet Zotit të tij me zemër të përulur, me sy të përlotur, me një keqardhje për veten e tij, që ra në këtë gjunahe, që kundërshtoi krijuesin e tij, furnizuesin e tij, mbrojtësin e tij, dhuruesin më të madh të tij, mëshiruesin e tij, atëherë kjo është në ato gjendje të cilat Allahu i do. Dhe një nga emrat e Allahut At-Tawwab, pranuesi i madh i pendimeve. O tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Dhe pendoni që të gjithë besimtarët tek Allahu me qëllim që të shpëtoni. Dhe pendimi para Ramazanit të ndihmon, sepse çdo mëkat që kryen biri i Ademit i bëhet për të një pikë e zezë në zemër. Një mëkat tjetër, një tjetër pikë, një mëkat tjetër, një tjetër pikë, derisa nxihet një pjesë e zemrës së tij. Dhe kjo shkarton plagështi në zemër, dembelizëm, për të bërë vepra të mira, për të bërë sa më shumë adhurime. Dhe kur ti pendohesh me sinqeritet, me vendosmëri që Zoti kthehesh me atyre gjunafeve, Allahu i lartësuar ta pastron zemrën, ta zbardhë zemrën
Edhe gjunahet kanë efekt të keq tek njeriu, tek zemra e tij, tek jeta e tij, tek adhurimi i tij, tek raporti i tij me Zotin. Dhe kur e pret Ramazanin me një zemër të bardhë, të pastër nga gjunahet dhe ndikimet e tyre, atëherë agjërimi jot do të jetë më i mirë, më i sinqert, më i devotshëm, më i dashur, më i shpërblyer nga Allahu i lartësuar. Një tjetër vepër e mirë me të cilën ne duhet ta paraprim ardhen e Ramazanit dhe jo t'i fillojmë sapo hyn Ramazani, por Ramazanit na gjej në një gjendje të tillë, është edhe leximi i shpesht i Kur'anit. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Muaji Ramazanit në të cilin zbriti Kur'ani, që është udhëzues dhe udhërofyes, sqarues për njerëzit. Dhe siç e kemi thënë në hutbet e mëparshme, kur hynte muaji Shabanit, në ditët e të cilët vazhdojmë të jemi akoma, ka pasur për besimtarëve të hershëm, të devotshëm, të cilët angazhoheshin dhe shtonin leximin e Kur'anit. Saqë muaji Shabanit tek ata njihet si muaji i Kur'anit, nga leximi i madh i Kur'anit që bënin në muajin Shaban. E paraprinin adhurimin me adhurim. E paraprinin Ramazanin me lexim të madh të Kur'anit. Dhe jo të presim të vinë ditët e Ramazanit për të shfletuar librin e Allahut. Ai është fjala e Allahut me të cilin na drejtohet ne, me të cilin na këshillon, na orienton, na përgëzon, por edhe na paralajmëron nëse e kundërshtojmë atë, në të ka dritë për besimtarët, udhërofyes, udhëzues, sqarues i të vërtetës nga e kota. Edhe kur një fjalë vjen nga një njeri me vlerë, me dituri të madhe, atëherë ai ka peshë tek njerëzit. Por kur bëhet fjalë dhe për Allahun s'ka shembull, dhe kur bëhet fjalë për fjalën e Allahut, atëherë si duhet të jetë qëndrimi jonë, zemrat tona duhet mallëngjehen për leximin e Kur'anit. Lexojeni Kur'anin, sepse ai do të jetë ndërmjetësues për ju në ditën e Kiametit, thot në hadithin e tij profeti alayhi salatu wassalam. Një tjetër mënyrë me të cilën ne duhet ta paraprim Ramazanin është edhe rikujtimi rreth rregullave të agjërimit. Ka disa muslimanë që agjërojnë, por nga neglizhenca e tyre nuk i njohin disa rregulla të rëndësishme të agjërimit. Gjë që çon në zhvlerësimin e agjërimit të tyre. Pra ata përveç urisë dhe etjes nuk marrin gjë tjetër, nuk fitojnë nga kjo uri dhe etje e tyre shpërblim. Prandaj muslimani është i mençur në fenë e tij, është serioz në fenë e tij. Do të kryesh një adhurim që këtë adhurim do t'ja dedikosh krijuesit të madhërisëm. Do të kryesh një adhurim për të cilin ti pret mirësi dhe shpërbime madhështore, sepse e di që Zoti yt është bujar dhe siç shpërblen ai, nuk shpërblen dot askush. Dhe siç të nderon ai, nuk të nderon dot askush. Dhe do që ky agjërim të jetë ndërmjetësues për ty në ditën e Kiametit. Do që me këtë agjërim të hysh nga porta e Rejanit për në xhenetin e Allahut. Por ky është një adhurim dhe çdo adhurim ka rregullat e tij në fe. Ka plot materiale në gjuhën shqipe të qarta, të thjeshta rreth rregullave të agjërimit. Ka plot ligjërata, mësime në rrjetet sociale për rregullat e agjërimit. Nuk duhet të mendojmë apo t'i themi veteve tona, hës është hoxha dhe pyesim hoxhën. Po, hoxhën pyete kur nuk di. Por edhe vetë duhet të kërkosh dituri. Çdo gërm, çdo minutë që ti harxhon për të mësuar rregullat e agjërimit është adhurim. Dhe është një ushqim, një impenjim, një angazhim të cilin ti e bën për të paraprirë
apo për të mirë pritur agjërimin e Ramazanit në mënyrën më të mirë. Men yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din. Thot profeti alayhi salatu wasalam, atë për të cilin Allahu do të mirën i jep dituri fetare, i ja mëson fen. I ja mëson fen. Merë një libër që flet për agjërimin. Lexo pak nga pak çdo ditë. Mëso çështjet kryesore prej tij. Fiksoj ato me qëllim që agjërimi ju të jetë sa më i saktë. Ndodh që të njëjtat pyetje bëhen çdo vit për agjërimin. Nga i njëjti xhamat. Kjo nuk shkon. Ne duhet të ecim përpara vëllezër. Çështje që për cilat pyetëm një herë, i dëgjuam në mësime, nuk duhet të rikthehemi përsëri tek ato. Sa herë vjen agjërimi, të njëjtat pyetje nga i njëjti xhamat që i ka lexuar, që i ka ngjuar ato çështje në xhami, kjo nuk shkon. Muslimani duhet jetë serioz në fenë e tij. Duhet preokupohet për fenë e tij, për veten e tij, është dobi që i rikthehet atij. Dhe një nga mënyrat me të cilat ne duhet ta paraprim agjërimin e Ramazanit është edhe ambienti fetar në shtëpi. Prindi musliman që ka fëmijë të vegjël, sidomos pra të vegjël në atë moshë që kuptojnë fjalën apo tekstin që lexohet dhe dëgjohet, duhet që të fillojnë dhe të bëjnë biseda rreth agjërimit në familjen e tyre. Ti drejtojnë pyetjeve ndonjë fëmijë, ndonjë pyetje fëmijëve të tyre, duhet të thënë për shembull, në çfarë viti u bë obligim agjërimi i Ramazanit? Sa Ramazan agjëroi profeti alayhis salam? Çfarë do të thotë fjala Ramazan? Çfarë shpërblimesh kanë nga Ramazani? Çfarë thotë profeti alayhis salam? Hajde lexojmë ajetet në Kur'an për të cilat Allahu flet për agjërimin. Hajde të lexojmë dhe shpjegimin e tyre. Pra, kur nuk je në gjendje të zhvillosh vetë një bisedë, merr një libër që flet për agjërimin dhe lexo. Lexo me zë që ta dëgjojë tërë familja jote, sepse kjo ndihmon që përveç bereqetit që zbret në këtë familje nga përkujtimi i Allahut dhe mësimi i fesë së tij, ndihmon që tërë anëtarët e familjes të para përgatiten që të agjërojnë sa më me devotshmëri dhe me njohuri, me dituri. Nuk mund ta vlerësosh drejt një gjë nëse nuk e njeh rëndësinë e saj, nëse nuk e njeh vlerën e saj, nëse nuk i njeh shpërblimet për të. Prandaj, ndër të tjera, një çështje e rëndësishme është edhe duaja. O ma tawfiqi illa billah. Dhe suksesi im vjen vetëm nga Allahu. Çdo vepër të mirë që bën, suksesi është nga Allahu. Çdo gjunahu që i largohesh, suksesi është nga Allahu. Lutë Allahun Azza wa Jalla për veten, për familjen tënde, që të mundësoj të arrish në radhë të parë Ramazanit dhe të agjërosh në të me besim dhe me shpresë, siç sa profeti alayhis salam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. I falen atij gjunat e mëparshme. Fillon dhe lut Allahun e lartësuar që në natën e Kadrit të jesh me namaz natë, ta qëllosh me namaz natë. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai që falet natën e Kadrit me besim dhe shpresë, i falen gjunat e mëparshme. Fillon dhe lut Allahun Azza wa Jall që të japi ty vendosmëri, të japi ty sukses në sa më shumë vepra të mira, në largimin nga gjunahet në këtë muaj. Edhe një tjetër vepër është që të përpiqesh, të fillosh, të planifikosh, të menaxhosh çështjet, angazhimet e tua me qëllim që kur të hyjë Ramazani, të kesh sa më shumë hapësirë, të jesh sa më shumë i lirë për të bërë sa më shumë adhurime, me lexim në Kur'anit, me dhikrin, me namazet nafile, me duan e tjerë. Elusim Allahun e lartësuar, na mundësoj arritjen e Ramazanit. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin wassalatu wassalamu 'ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Një tjetër çështje e rëndësishme me të cilën ne paraprim Ramazanin
dhe kjo është e fundit, jo se ka më pak rëndësi, është edhe pastrimi i zemrave. Pastrimi i zemrave nga zilia për njëri tjetrin, nga hatërmbetja, nga urrëtia, nga paragjykimi, nga çdo gjë e cila konsiderohet sëmundje e zemrës dhe të largon nga Allahu dhe të bën ty një pikë të zezë në zemër. Prandaj i cili ka hatërmbetje, ai i cili ka mosmarrveshje, ai i cili ka mëri, të fillojë dhe të gjeshkaqet mënyrat se si ti përmirësoj raportet e tij me të tjerët. Duke filluar me më të rëndësishmit prej tyre, prindërit. Mund të qellojë që dikush të ketë sjellje jo të mirë me prindërit, apo të ketë një distancim dhe një ftohje me ta, dhe kjo është gjë e rëndë. Të fillojë dhe ta pastroj zemrën e tij, ta ul kokën e tij, sepse ai i cili e ul kokën e tij për hir të Allahut, Allahu e nderon dhe e ngren atë. Ta pastroj zemrën e tij nga egoizmi, nga mendjemadhësia, nga arroganca, nga nënçmimi dhe përçmimi i të tjerëve. Të filloj dhe të përmirësoj sjelljen e tij. Sepse qëllimi i Ramazanit është që ti të bëhesh i devotshëm. Edhe paraprije këtë gjë me devotshmëri. Paraprije këtë gjë me devotshmëri. Allahu subhanahu wa taala i falë robërit e tij dhe mëshira e tij është e madhe. Dhe dyert e pendimit të tij janë të hapura. Përveç atyre të cilët kanë mëri me njëri tjetrin, kanë hatërmbetje me njëri tjetrin. Jo në atë çështje kur kjo gjë lejohet dhe ka bazë në fe, dhe kjo është një temë më vete, por për çështje të rëndomta, për çështje dynjaje, për të cilat nuk duhet të kenë një ftohje dhe një hatërmbetje të tillë. Dhe ne në fund e lutim Allahun Azza wa Jall që të na mundësojë arritjen e muajit të Ramazanit, agjërimin dhe namazin në të me besim dhe me shpresë. E lutim Allahun e madhëruar që ta paraprim dhe apo Ramazanit na gjej në një gjendje të mirë, në një gjendje devotshmërie, në një gjendje me të cilën Zoti ynë është i kënaqur. E lutim Allahun e madhëruar t'i pastroj zemrat tona, t'i fali gabimet tona. Na bëj neve prej banorëve të xhenetit, na ruaj nga zjarri i xhehenemit, na lehtësoj llogarinë në ditën e vështirë të gjykimit. E lutim Allahun e madhëruar të na japi neve sukses në përgjigjet e pyetjeve të varrit dhe t'i bëj varret tona kopshte prej kopshteve të xhenetit. E lutim Allahun e madhëruar të zbresë mbi ne, mbi familjet tona, mbi vendin ton, bereqetin, mirësinë, faljen, mëshirën dhe udhëzimin e tij. E lutim Allahun e madhëruar që t'i fali dhe t'i mëshirojë të gjithë muslimanët, të gjallët dhe të vdekurit prej tyre. E lutim Allahun e madhëruar mbrojtësin, mikun për krasin e besimtarve, që t'i ruaj ata kudo që janë, t'i ruaj ata nga armiku dhe zullumi i zullumqarve. E lutim Allahun e madhëruar që ta përmirësoj situatën në këtë vend, ta udhëzoj këtë popull në fenë e tij, dhe t'i japi këtij populli dhe këtij vendi drejtues besimtar, që i frikësojnë Zotit e tyre dhe mëshirojnë popullin e tyre. E lutim Allahun e madhëruar që të na çlirojë nga pushteti i zullumqarve. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وأقيموا الصلاة لتثير ذكر